Bardhebluet e Tiranës kanë zyrtarizuar edhe surprizën e merkatos së verës Elis Bakaj. I larguar nga skuadra e kryeqytetit 2 muaj më parë, 28 vjeçari nënshkroi një kontratë me izraelitët e Hapoel Raana, duke nisur mjaft mirë me golin që shënoi që në javën e parë. Por për arsye personale, futbollisti ka kërkuar ndërprerjen me konsensus të kontratës, një dëshirë që klubi izraelit ja ka plotësuar. Unë nuk është se kam bërë një hap mbrapa karrierën time. Kam ardhë, nuk është se kam lënë, isha një ekip të madhe, kam një farë mënyrë, pse ika në kjo ekipë. Kam ardhë prapë të një ekip si Tirana, një ekip me emër futbolit shqiptar që çdo futbolist e ka ndër tuaj. Tashmë tekniku i Tiranës Shkëlqim Muça ka në dispozicion për sezonin e ri, një armë më shumë, futbolistin që me këtë fanel, vitin e kaluar u shpallë golçënuesi më i mirë i Bardhebluve, duke gjetur rjetën plot 15 herë.